Përshëndetje miq të ftohtë nxehtë, ja ku takohemi së bashku, një përshëndetje për të gjithë ju që jeni pranë ekranit tuaj televiziv dhe po shoqëroheni me ne. Unë doja të nis me një urim për të gjithë besimtarët e fesë myslimane për muajin e shenjtë të Ramazanit, agjerim të lehtë dhe të pranuar për të gjithë ju, duke uruar që çdo sekond të keni zemrën dhe sofrën plot. Ne po e nisim ftohtë nxehtë, kuptoj që do të kemi shumë mysafir sot, do të flasim edhe për agjerimin, çka lejohet, çka nuk lejohet nga profesionistë të kësaj fushë. Njëkohësisht do të kemi edhe premier një këngë të re, do të flasim edhe me këngëtarën e cila pas pak do të nisë të këndoj, që është Qëndresa me ne. Qëndres, mirë se erdhe. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve. Mos ta harrojmë edhe DJ Leo atje. Leo, çushia kena ndaj Duar Turkit, atë diçka ke rënë. Dhe unë kemi pjesë të emisionit ftohtë nxehtë tani edhe me lojrat e tij, edhe me këngët, edhe me atmosferën, po mbi gjitha me energjinë pozitive që DJ Leo na dhuron. Qëndres, shumë mirë po dokësh. Faleminderit edhe. Dardani, Baki, mirë atje. Do nisim sigurisht me një këngë për t'u rikthyer dhe për të vazhduar jetën e emisionit ftohtë nxehtë. Dhe kur djeli pull qytetin, dal të prestek shatërvani, më pusqesh me buz të zjarë, dhe në shpirt më do gjizani, po të pres po lumbi barë, më ndratuan gratë mia, asi që nga dashuria, më e fshet se fshetësia, do ta kufi buzën e zjarë, do t'i kufi sytë e zi. Dhe kur djeli pull qytetin, dal të prestek shatërvani, më pusqesh me buz të zjarë, dhe në shpirt më do gjizani, po të pres po lumbi barë, në ndratuan gratë mia, asi që nga dashuria, më e fshet së fshetësia, o shpirt të gjanë, të ndroj natë për natë, dhe së kam pranë, hape zemrën shpirt, se më byti mali, kam dy fjali ruaj për ty. Do ta kufi buzën e zjarë, do t'i kufi sytë e zi. Miq të ftohtë nxehtë, tani është koha që të vazhdojmë rrjedhën e emisionit ton dhe sot kam kënaqësinë që në studio, duke pasur parasysh që jemi në muajin e shenjtë të Ramazanit, është koha që të flasim paksa për Ramazanin, agjerimin, çka lejohet, çka nuk lejohet, e gjitha këto, meqense shumë herë i flasim në tavolina, në shtëpi, por është më mirë nganjëherë që të pyesim profesionistët. Kështu që unë kam kënaqësinë që sot në ftohtë nxehtë me mua është Ilmi Rexhepi, një hoxh nga Ferizaj, mirë se erdhe. Mirë se gjë. Faleminderit shumë. Antigona Sejdiu, psikologe. Antigon? Mos harro qenaj si dy. Qenaj, se kam pik do të mbjamin të. Si dhe Besniku Molli, nutricionist. Mirë se erdhët. Mirë se gjeta.
urime hoxhmuaj shenjt i Ramazanit, dhe du me undalë direkt tek Ramazani. Çka është Ramazani më sakt për gjithë muslimanët anë mban botës? Korani në thëtë që Ramazani është muaji në cilin ka zbritur Korani. Po në të njëjtën kohë është përzgjedhur si muaj në cilin do të agjërojmë që na ka dhënë urdhrin Zoti i Madhruar në Koran për ata që janë shëndet plot dhe janë vendës, janë në shtëpinë e tyre, që ka thënë felje somhu le ta agjërojnë. Do të thotë, shpesh herë kum dëgju po agjeroj se duhet. Po ndoshta pak njerëz e kanë gjetë atë mënyrën që është edhe një pastrim shpirti, po është edhe për shëndetin, po jo ndoshta vetëm të kjo pjesa se duhet, edhe nuk e din pse duhet. Thjesht e bojnë sepse i kanë mbetë ndoshta po e them si lloj tradite. Ne du të agjërojmë në kuptimin e pastër fetar, pra që Zoti i Madhruar në ka urdhëruar, në ka shtruar si detyrë, si obligim. Por ato çështjet e tjera, si që janë dobit, të mira që janë qoftë fizike, qoftë shpirtërore, ato janë të përfshira brenda urdhrit. Pra ato janë qëllimet të Zotit për ne. Kurse qëllimi ynë, pse agjërojmë është thjesht se Zoti na ka urdhëruar dhe ne agjërojmë për fillim urdhrën e tij. Antigon, po ndalem, sa ndikon aspektin psiqik agjërimi? Po, Granit, në fakt, gjithë ata që agjërojnë, natyrisht e kanë edhe atë besimin e tyne dhe vetë ideja mrapa kësaj, të më thënë, kur po thotë edhe hoxha e bojmë për shkak të besimit në Zot dhe për me ndjek atë urdhrin që ata besojnë, urdhrin e Zotit në të cilin ata besojnë. Kjo bën që të krijohet ajo bindja fillimisht dhe kur ti bën diçka se je i bindur për to, është ajo ndjenja e kënaqësisë pastaj që ti e merr. Për te bindjes, gjatë muajit Ramazanit, në aspektin psikologjik, njerëzit ballafaqohen me nevojat bazike. Ne i kemi në psikologji hierarkinë e nevojave të Maslowit, edhe nevoja për ushqim, nevojat fiziologjike janë nevojat bazike. Nuk mundesh me pas dëshirë për arritjen karrierë nëse e ki barkun bësh, për shembull. Çka ndodh kur ti e ki barkun bësh, automatikisht gjëja e parë që jetu mendu është për ushqimin, jetu mendu për nevojat bazike. Kjo ndikon që njerëzit mos me leju veten me pas ato mendime të tepërta, overthinking që na i thëjmë. Shpesh në dynja na shqetësohemi për gjana koti, për shkak se e kemi barkun plot, edhe kemi kohë me mendu për problemet cilat ndonjëherë edhe i shpik mendja jonë. Kur e kemi barkun bësh, këto shqetësimet koti automatikisht bim poshtë, më thënë, ulet niveli i ankthit. Ajo ndjenja e kënaqësisë që njerëzit e përjetojnë gjatë agjërimit, ndihmon që njerëzit me prodhu hormonet lumturisë dhe kështu ulet niveli i depresionit. Do më thënë, vjen një energji tjetër, është edhe aspekti fiziologjik, ku trupi rigjeneron qelizat, ushtrohet vetë kontrolli, zhvillohet shumë mirë kjo pjesa e korteksit prefrontal që ka të bëjë me ndjenjen e vetë kontrollit, ku na mësojmë me kontrollu urinë, dhe kështu mësojmë me kontrollu edhe shumë aspekte tjera gjatë jetës. Do më thonë agjërimi të ndihmon edhe në ankth edhe në depresion. Po. Okej. Këto se pas në ditë realisht. E ull nivelin e ankthit, e ull mendimet të tepërta, overthinking, dhe ndihmon njerëzit që vujnë nga depresioni. Besnik, sa ndihmon në aspektin keme qëndru disa orë pa ushqim? Më thënë, çka ndodh realisht me trupin e njeriut në ato momente, për derisa ti e mësu që çdo ditë me konsumu kafe, ujë, buk e gjanat ndryshme? Po, është një farë ndryshimi për trupin, normal. Është mirë paraprakisht, dhe me thonë, gjatë kohës edhe syfyrit me konsumu një ushqim që ndihmon që me qëndru ma letë gjatë ditës, mirë po edhe çka është me rëndësi që për ata që thjesht e bojnë përveç, dhe me thonë, bindje fetare që dojnë me
pas edhe efekte pozitive sa i përket pjesës shëndetësore, sidomos humbjes peshës, se e dim që një numër i madh e bën edhe për atë arsye. Mendoj që ushqimi është kryesor, ai që e përcakton pastaj se për çka jetu e bë dhe a ka me ndiku pozitivisht edhe në humbjet peshës, a jo. Me qenë se e përmendi edhe Besniku, a lejohet po agjeroj për më dopsu? Do të të ne agjerojmë sepse Zoti i Madhruar na ka urdhëruar të agjerojmë. Edhe kjo është qëllimi kryesor edhe themelori. Kurse dopsimi dhe efektet tjera janë të pritura, janë të mirëseardhura. Mund të jenë edhe qëllime pse Zoti i Madhruar na ka obliguar agjerimin. Se nuk ka urdhër me cilin Zoti i Madhruar na ka ngarkuar e prej të cilit mos kemi ne dobi. Pra, konstatimi i dobive nuk i bie që ne agjerojmë për to. Aty janë manifestimi mëshirës së Zotit që në obligimet e tij që ka shtruar ndaj nesh ka lënë gjërat mira nga cilat ne i përfitojmë shumë. Po du pak më ndalë tek, me qenë se shumë herë kom pa edhe meqtë mi. Kuptohet që alkoholi është i ndaluar në fenë muslimane. Por shumë meqë, për shambull, pinë dhe një natë para syfyrit parë. Edhe atë natë e nalin, 30 ditë agjerojnë, për Bajram pinë prapë. Çka i bjen kjo? Ajo i bje që ata bëjnë keq kur e pinë, por bëjnë mirë atër kur e lënë. Po, a pranohet, po e zëmë kështu më thojza, sepse ajo gjithmonë e kemi pikpytja, sepse nuk i dim veprat e mira apo të këqija, a i boj. Po, a lejohet realisht, sot është syfër, po e marrë shambull, që para 3 dite ishte, e kanë ndërprej alkoholin dhe të nesëm kanë agjeru. Nëse e gjykojmë në projektimin e gjerë, pra, si a i ka menduar ashtu që një njëri të mendoj për vete që të pi, pastaj në Ramazan të mos pi, kjo është gabim, si projektim. Kurse veprimi që bëjnë ata, që lën alkoholin pak për Ramazanit, dhe nuk e pinë gjatë gjithë kohës Ramazanit, a është vepër e mirë e tyre, edhe neve në mbetë të shpresojmë që Zotit tua pranojat. Çka lejohet edhe çka nuk lejohet gjatë muajit të Ramazanit për personat që vetëm kanë vendosur të agjerojnë? Në kuptimin formal, pra ne gjatë muajit të Ramazanit, gjatë ditëve të muajit të Ramazanit, na ndalohet ngrënia, pirja dhe marrëdhëniet intime. Këto janë ato çështjet e dukshme. Mirë po na kërkohet që ne edhe të jemi më të ngritur shpirtërisht që ta përjetojmë Ramazanin, edhe të përfitojmë shpirtërisht nga muaji i Ramazanit. Tash po du më ndalë të pjesë, sepse shumë do pyetje që i kom dëgjujen, a guxon me i pastru dhëmt gjatë kohës kur ti jesh me agjerushëm. A mundesh me marr injekcion nëse je smut, ose a guxon me përqafu nanën, babën, këtë rast dhe më thonë, a janë të lejume edhe këto, apo me cilat e prish realisht, ose edhe ka njerë ndodhë që hanë një ushqim pa e mendu, gabimisht, sepse tu ka bo ves, ose tu e maru një gjellë në shpet, tu e bo iftarin gati e provën diçka. Kur prishet? Asnjëra nga këto që përmendet për ta prishur nuk e prish agjerimin, as kjo e harresës, madje çështja e harresës është interpretohet si favor për personin që harran. Sepse i dërguari alayhis salam ka thonë kush ka ngrënë apo ka pirë nga harresa, thot kur ti kujtohet atij le ta vazhdoj agjerimin, pra nuk e ka prishur, le ta vazhdoj, madje thot i dërguari alayhis salam thot që atë e ka dashur Allahu i Madhruar, pra është shenjë e dashurisë Allahut të Madhruar. Kuptohet në rast se harron një plak apo një fëmijë, është mirë që të mos ja kujtojmë. Në rast se dim që ai po insiston të agjeroj, po e ka problem agjerimin. Po të përqafime, për shembull, lejohet përqafimet mes prindve, bashkëshortës, shoqërisë. Agjerimin nuk e prish, ndërsa sa është veprimi i duhur gjatë muajit të Ramazanit, kjo varet nga përjetimi muajit të Ramazanit. Besnik, çfarë ndodh me metabolizmin e një personi gjatë 12 ose 14 orëve që është agjerueshëm? Normal që metabolizmi pak ndryshon,
tash mbarët krejt prej asaj që ke konsumu ma herët, edhe që konsumon sidomos niftar, deshta me cekë që për gjithë ata që kanë nevoj për humbjet peshës, dhe me thonë, mos me startu fillimisht me sheqerna edhe mbëlsira, që shbojnë me ndoj shumica, ma gjërojnë që shecek edhe të 12 apo 14 orë, apo në varësisht sa është, edhe pastaj me njerë fillojnë me është normale, nështë ta me startu me një frot, me disa hurme, mirë po jo edhe me mbëlsira tepërta, se e prish procesin e djegjes e indyrnave, e stopan me një farforme, kështu që nëse dënë veç me përfitu në atë aspekt që edhe me hum pesh, është mirë që edhe për iftar dhe me thonë me kanë një ushqimi kontrolum, jo me startu me njerë me sheqerna, me bloku metabolizmin edhe organizmin, me shku me ushqim normal, që do të mu ushqy vez, mish, orez, patate, gjela, dhe me thonë mirë po jo edhe ëmbëlsira, se shumica startojnë me ëmbëlsira, mendoj që ju ka ra sheqeri ose ku e dion. Po thuhet me nis me hurme? Po, mirë dhe, është në regull ajo me stabilizu pak nivelin e sheqerin gjak, mirë po jo edhe me tepru, jo, dhe me thonë me ngrit atë shumë, sa që pastaj me mu prish edhe procesi djegjes i yndyrnave dhe me fillu edhe stimulimi i prodhimit insulinës edhe hormoneve tjera, që nuk janë edhe shumë të mira në rast kur ti dënë thjesht mu dopsu. Gjithë organizmi pësën një farë ndryshimi, normal, vetë pastrohet, organizmi edhe gjithë ato qelizat që, disa qelizat që normal janë veç dëmtume, gjatë asaj kohës përdorën, për mbjetis me një farë forme edhe bëhet një farë pastrimi i organizmit mirë, po do të cekim që si pas shkencës, normal shkencë të arez gjitha ullumtimet që janë bo ma tepër me, dhe me thonë, me metodën kur ne agjerojmë, po konsumojmë langje, si që është uji, kafja, edhe qaj pa sheqer. Kuptohet. Dhe me thonë, këto janë dohet me cek, që gjitha ullumtimet ma tepër që janë bo, sidomos prej vitit 2018 është në trend shumë, intermittent fasting, që është dhe me thonë agjerim me ndërprerje që i tojnë. Që realisht rritë po e bojnë shumë. Po, e bojnë shumë, për përfitime shëndetësore, që është shumë e mirë, dhe me thonë, prej 2018-ës veç është bo ma trendi, edhe normal ka dhe ullumtime, që ka shumë efekte pozitive, si në organizëm, si për shembull përmirësim të rezistencës të insulinës, për hipertension, për shumë përfitime dhe me dhanë shëndetësore, mirë, po gjitha këto studime janë ba kur ata kanë konsumu, dhe me thonë langje, ka najdin 72 orë, dhe me thonë procesi autofagis, që është një prej gjëra ma të rëndësishme në agjerim, dhe me thonë qelizat, gjitha ato qelizat e këqia, me një fanë mënyre që asgjësohen, përdorën, gjatë agjerimit, po mirë, po aj, autofagia do të me cekë që vjen shpreje sidomos pas 24 orëve agjerim. Jo pas 80 është një kohë shumë e shkurt, bëhet një farloj autofagie, kishta me thonë, mirë po jo ajo qka duhet për organizëm, normal vynë për mini 24 orë, 36 deri në 72 orë bëhet, dhe me thonë, ajo tamon, ajo procesi që është shumë i rëndësishëm. Normal që preferohet me ushqy vetëm me langje, dhe me thonë vetëm edhe ato pa sheqerna, pa veç uj, kafe edhe qaj, dhe me thonë pa ushqim. Pa ushqim. Antigon, shumë persona gjatë agjerimit, sidomos në vakt iftarit, bojnë shumë agresivës o shumë nervëz. Pse? Qa ndikën aspektin psikologjik, dhe me thonë, te ata persona, se unë jem një prej tyne që dhe me thonë, eskaloj pak, sa nuk e di pse, ndoshta edhe nikotina, ose nuk e di, po bojemi pak më shpejt nervëz dhe agresiv. është sfidë në vetë vete kjo çështja e vetë kontrolit, vetë menaxhimit. Sidomos në ditët e para,
të Ramazanit njerëzit e shfaqen ma shumë këtë nervozizmin edhe sidomos ata që janë konsumuese edhe të cigarës për shkak të nikotinës edhe varësisë edhe psikologjike të saj. Në fillim edhe niveli i ankthit mundet me qenë pak më i rritur, personi mundet me qenë vazhdimisht të mendu kur ka me ardhi iftari, derisa fillon edhe mësohet truni jonë që na kemi marrë këtë vendim edhe kemi vendosë këtë rregull në jetën tonë për këto ditë të caktume. Sa ma, hoxha kishë me thonë sa ma i fort me kanë besimi ose njeti, aq ma e letë ka me qenë për personin, sepse ajo është vendim psikologjik edhe gjatë Ramazanit njerëzit shfaqen edhe tiparet e personalitetit e mënyra që ata e menaxhojnë çështjen e urisë. Disa persona janë mësu me shkarku stresin, janë në moment shumë të stresuar edhe hajnë diçka tëmël për shembull, edhe automatikisht e ngrisin hormonin e lumturisë përmes asaj ëmbëlsisë që ja japin për momentin vetës, dhe kështu vazhdojnë edhe menaxhojnë stresin. Edhe tash në momentin që ti ke hek atë stimul të menaxhimit stresit, ai se ka maç, ato nuk mundet me hangër mod, diçka për me vazhdu tutje, ka me pas atë nervozizmin, se po mungon stimuli. Po në kuptimin afatgjat, kjo është një terapi për personin, sepse po e mësën që ti mundesh me menaxhu veten edhe pa ushimin, po në format të durimit, qetësisë. Përndryshe, gjatë Ramazanit, personi kthehet shumë të vetja, të trupi, të shpirti vetë, sa do që kemi qenë stresum, sa do që kemi pas ato oraret e çrregullta të punës, njerëzit sot janë goxhat stresum edhe të angazhum, gjatë muajit Ramazanit, ata deshen apo s'deshen kanë mu kthy të vetja, se s'kan energji ma për krejt atë shpërndarjet e energjisë psikologjike që i kanë pas jashtë. Të ndalem tek, a ka kuptim të agjerësh, do më thënë me mbajt stomakun bësh, po kur zemra edhe gjuha nuk agjerojnë? Kur të agjeroj njeriu, du të agjeroj edhe zemra ti, edhe gjuha ti. Kur për thejmi të agjeroj zemra e gjuha shtjela nga mendimi kesh, nga fjalla e keqe, se ju pyetët psikologën për rastin e atyre njerëzve që bëhen nervoz, së të mos atyre momenteve afër iftarit. Mirë po, kjo është dukuri më rrallë. Aja që është më shpeshta dhe aja që është më vreqmja, më evidentja, është njerëzit në Ramazan janë më të qetë ata që agjerojnë. Po, shumica. Dhe si pas këshillës së pejgamberit a.s. i cili ka thonë që nëse dëshiron dikush të konfliktohet me ty, do të marrë në konflikt. Ti thuaj, unë jam duke agjeruar, unë jam duke agjeruar. Do të kjo është më shpeshta, kjo është më evident jam. Po, do më thonë, përderisa mallkon, ose shan, ose mendon mendime jo të mira, po kënej po agjeron, asë është pak një farë kontradikt mes të mirës e të keqës në këtë farë forme? Do një shpjegim ka punë. Çështja e mendimit, ne jemi ymeti i pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe ne ndryshe prej ymeteve të tjera, e kemi një favor, veç ne që jemi ymet i ti, që për ato që ka mendojmë, përdërsa nuk i kalojmë në fjalë, e në vepra nuk do të gjykohemi. është një mshirë ekskluzive, mshirë e veçantë që është veç ndaj nesh ymetit të profetit Muhammedit a.s. që jemi ymet i tij. Po për te i kësaj, muslimani ka detyrë që të mendoj për mirë, edhe ta nxit mendimin për mirë. Gjithsesi, ajo dyta më shumë kujdes që të mos flas keq. Nëse njëri shan, apo thot fjalë që janë të ndaluara, kjo e dobëson agjërimin, mund t'ja zvogloj sevapet, por ka një mendim, megjithëse nuk është shumë i përhapur, është një mezhebi që sot nuk është shumë i përhapur, por do ta sjellim në konsiderat, sipas të cilët ata bazohen në interpretim literal të haditheve, të fjalëve të pejgamberit islam. Se ka një moment kur i dërguari alayhis salam thot që ai që do thot bën vepra të këqija dhe thot fjalë të këqija, thot ai letan ai ka vetëm urinë. Ata bazohen literalisht te kjo fjalë. Fjalë për fjalë edhe thonë që edhe vepra keqe,
haram, edhe fjala e keqe që është ndaluar haram, e prish agjërimin. Mirë po, këj nuk ka mendimi me cilin punojmë, sepse mendoj që fjala dërguarit alayhis salam ka pasur kuptim që të na nxit, e jo të na tregoj rregullën se prishet. Pra ne në rast se ka dalë një fjalë e keqe prej nesh, tashmë ka dalë, apo një punë është bërë haram, ne du ta vazhdojmë agjërimin, sepse sipas këtij mendimi edhe atëherë kur syt tradhtojnë, sepse nganjëherë edhe syt tradhtojnë, shet diçka të bukur, të mirë, në sekond të merr një pëlqim, e prish Ramazanin ato agjërimin, po e them kështu. Ç'është ajo, ule shikimi. Ule shikimi. Ke për qëllim te shikimi haram se tek shikimi një mashkull ndaj një femrës ose një femër ndaj një mashkull, dhe të shën rrugë në sekond ta merr vëmendjen edhe të shkojnë mend kado që mundën me. Punën e mendjes se e shpjeguam besoj. Në vete. Aja nuk është mirë që të ndodhë, nuk është mirë që të ndodhë besimtarit, dhe zakonisht në Ramazan nuk i ndodhë. Për arsye se aja frima në cilën do thotë ambienton agjërimi, ambienton njeriun Ramazani agjërimi, do thotë ja largojnë këto gabime në cilat mund binte aja është Ramazanit më shumë. Se mund bjerë dhe në Ramazan, po gjosat janë më të vogla. Do më thonë është një, po në aspektin psiqik, me qenë se gjatë tërë ditës i kemi disa gjerat më të ndalushme, do shta duhet me umar pak më shumë me vetën, me pastrimin e shpirtit. A rriten tensionet, apo zvoglohen sa i përket epsheve, gjatë muajit Ramazanit, në aspektin psiqik, sepse i përkushtum vetën tënde, agjëra nuk e hongër, nuk e pi, qysh je karshi epsheve në aspektin psikologjik? Nevojat, kur i përmena nevojat e Maslowit, të më thënë nevojat seksuale vinë pas nevojave për ushqim. Kështu që mas iftarit mundesh me pas të rritun apo gjatë ditës kur ja agjerushëm mënyrë të natyrshme, kjo natyrisht nuk është e prime me thik, po parimisht nevojat për ushqim, uria e mujnë, po pikrisht, jenë bazike, jenë primare. Kështu që nuk është naj vështërsi, nëse pyetja ka të bëjë me këto, a mundet përshfash naj vështërsi të njerëzit po. Sepse pas iftarit lejohen, do më thënë, intimitetet. Fillimisht, se ndështë historiku i agjerimit na mëson edhe disa urtësim këtë plan. Se fillimisht, kur është obliguar agjerimi, ndalohej edhe natën. Okej. Fillimisht. Pastaj është ajeti Koranit që do thotë në mëshirë të besimtarëve, thotë që tash tutje nuk ju ndalohet më. Okej, do më thonë fillim është ndalu, më pas do më thonë pas kohës të iftarit lejohen afrimitetet dhe shfrymja epsheve, po e themi në këtë aspekt. Po në aspektin e ndikën agjerimit e hormonet, po të pës besnik? Po ndikon, normal ushqimi. Ndikon për mira, për keq është esenca. Po në varësisht, në varësisht prej asaj qyshe përjeton edhe psikologjikisht se... Êshta ullet nivelli kortizolit, për shembull. Ullet, po, nivelli i kortizolit, i stresit, ndoshta ditë e para dhe rritet, thash se është ai ndryshimi, po pastaj fillon mu stabilizu organizmi. Çdo herë i vijnë disa ditë, qoftë për të mirë, qoftë për të keq, i vijnë disa ditë organizmit mu ambientu edhe mu me qatë të me thonë ndryshim që ti e banë. Normal që edhe hormonet pastaj stabilizohen, po fillimisht ndryshon sistemi hormonal, ndryshon metabolizmi, ndryshojnë gjitha. Mirë po pas një kohë, ndoshta 3 deri 5 ditë veç fillon mu stabilizu edhe sistemi hormonal dhe nuk ka ndaj farë ndryshimi. Mundet për shembull hipertensioni mu stabilizu gjatë Ramazanit. Po për personat që shkojnë fitness, a mundën me shku dhe gjatë agjerimit? A lejohet? Jo, po a munden me e bo se fitnessi është i përderisa ti mundesh? Po, varësisht për intenzitetit, kisha me thonë, normal, kur bën intensitet lartë të ushtrimeve, thuaj se është e pa mundër mu stërvit fitness, sepse gjithë e dim që ata që bojnë stërvitje ma intenzive, s'pako
1 litër ujë e pinë gjatë stërvitjes, edhe normal nëse ti mund është edhe pa pi ujë, mirë po performancat vjen, sepse momenti që ti nuk pin ujë, performanca bjen stërvitjet, gjithë ato e din, është edhe me përqindje sa varësisht sa hup ujë, aq hup edhe performanca në stërvitje. Mirë po... A është mirë me gjëru gjatë kohës kur je me Ramazan, apo pas iftarit? Pas iftarit është ma mirë, për ata që normale bojnë edhe një stërvitje ma intenzive, mirë, po për ata që bojnë një stërvitje pak ma të letë, me një intensitet ma të letë, mujnë edhe nështa pak para iftarit mu stërvit, që tane mës me qëndru edhe shumë, se gjithë e dim që nivelli sheqerit që shqetëse ka ma erët është pak ma jollët. Pastaj kur fillon të stërvitesh, e zbret edhe ma tepër. Edhe pëthuj se është e pa mundër me qëndru nështë edhe gjatë. Se ti kur bënë stërvitje, i hargjan edhe ato rezervat, pak rezerva që atë kam betë, edhe kështu që të bjen atë shumë nivelli i sheqerit në gjak, sa që ti thjesht së mundësh me nejt edhe me kontrolu ato, se bëhet e pa menagjushme. Kështu që është mirë që me konë ofër, nështë gjysore maksimum para iftarit, që ti mi kry stërvitit dhe të më hanë jo me shku largë edhe më ushqy, edhe me stabilizu sheqerin gjatë. Po du më ndalë, shpeshere kemi të gju një fjallë që thuhet unë, vëlla për vetës po agjeroj se jam njeri mirë. Ose po bëj, po ja plmosh, po bëj të mira tjera, po me agjeru s'po mëj. Se ose nuk ja dalë, ose s'po jam i mirë në punë, s'po jam i mirë, po bona shumë nërvëz. Qysh është mendimi për balë këtyne njerëzve që e mendojnë një gjatë tilë, po edhe e thonë me zovë. Pikresh njerëzve të mirë, Zoti Madhruar ka kërkuar agjerimin, se ato drejtimi është, ju që keni besuar, po në atë kuptimin që, ju që jeni njerëz të mirë, që njeni Zotin. Po, është e vërtet që një prej qëllimeve të Allahut dhe më kryesore që edhe ka shpallur, është që ne të bëhemi njerëz më të mirë. Se ka thonë leallekum tattaqun. Pra i bija aty sillet rreth atij kuptimit që të bëhemi njerëz më të mirë, më të devotshëm. Por kjo nëse ti konsideron veten apo dikë se je apo është ai tjetri njeri i mirë, kjo nuk të përjashton nga obligimi i agjerimit. Zoti i Madhruar një më mirë, ai na ka krijuar dhe na një më mirë dhe dhe që nevoja jonë është të agjerojmë. E para që na bie obligim, po edhe aty është edhe kuptimi i mëshirës së Zotit, se Zoti i Madhruar nëpërmjet agjerimit, sigurisht që po tregojnë edhe ekspertët e fushave, do thotë ka të mira dhe të tjera dhe për jetën e kësaj bote. Ka shumë prind tanë, për shembull, kanë barna që duhet me i pi me kohë, edhe ndoshta shkak i agjerimit duhet me ndru komplet programin e tyre shëndetësor. Çka duhet me vepru në këtë raste, do më thonë kjo pyetje është për të tre, këtë raste çka duhet me vepru një person që është duke u përballë me një gjatë tillë? Zoti i Madhruar pikërisht në ajetet e agjerimit e ka shtruar edhe këtë çështje, e ka rregulluar në nivelin e përgjithshëm. Thotë Zoti i Madhruar për ju e do lehtësimin dhe jo vështirësimin. Pra nëse konstatohet nga mjeku i cili njeh edhe rregullat fetare, se mund tjetë ai mjekun nga bindjet ndryshme, po që është i konsultuar me hoxhën apo nga literatura fetare, edhe ja jep këshillën personit të smunshit. Mos agjeroj, ai do ta dëgjoj mjekun, se Zoti i Madhruar po Zoti nuk do vështirësimin, por do lehtësimin. Mirë, po kjo nuk do të njerëzit nuk do të nisen nga disa situata që janë të pa verifikueshme. Pra që e merë vetat kuptimin e përgjithshëm që do më konsultu me një ekspert fushës. Do të bëhet konstatimin nga mjeku i cili njeh dhe i konsideron rregullat fetare. Ka shumë njerëz që ndoshta pikërisht këtu po du munal që e shoh ndodhen në vështirësi se besojnë edhe kanë dëshirën shumë madhe për me agjeru, po ndërkohë që janë me terapi edhe mjeku ka rekomanduar që nuk guxon me pas
ndërprerje terapisë, ashtu që she ka përshkruar mjeku. Dhe ajo që ka kom pa unë, këta persona vujnë shumë në kuptimin emocional, dhe më thonë, e përjetojnë në rënë atë idenë që nuk po munden me agjeru, sepse e besojnë si një rregull fetar të cilin ata e kanë obligim për me zbatu, dhe vështërsit shëndetësore të cilat ata i kanë ja pa mundsojnë, dhe kjo krijon atë ndjenjen e vështërsisë të ata, konfuzionit, mes dëshirës për me agjeru edhe me përmbush obligimin fetar, në anën tjetër këshillës e mjekut, dhe kjo shfash një situatë goxha të vështirë për ata, dhe kom pa shpesh e vujnë edhe diskutojnë. Unë kisha thonë që këtu pastaj vjen në shprehje edhe ai vetbesimi që ata e kanë, bindja që ata e kanë, pa dasht me rreziku jetën e tyne, po... Nga njerë kjo bindja dhe edhe dëshira për me kry një obligim fetar, dhe më thonë nga njerë shkakton ndoshta edhe telashe shëndetësore. Ata ndoshta ka nevojë me dëgju prej hoxhës që thjesht këto kushtet cilat ata ndodhen shëndetësore nuk e dëmtojnë në kuptimin e besimit. Dhe më thonë, shëndeti duhet tjetë në rrallë të parë. Mos me pas ndjenjen e fajit. Krahas aspektit shëndetësor, do të thotë edhe mjeku, po ne këtu që po rekomandojmë, do të kemi parasysh që ku është e papërsëritshme. Po. Që do të thotë interesi i njeriut fetar nuk është vetëm kjo botë, është bota e përtejme, prandaj edhe ai mjek i cili ja rekomandon apo i thotë që të mos agjeroj, ai do t'i ketë parasysh këto, do të thotë interesat fetar që i ka personi. Po në rast se një njeri megjithatë, edhe pse i thotë mjeku, agjeron, ne do të lutemi për ta që Zotit ja lehtësoj agjerimin, kurse ne i themi që ta dëgjoj mjekun fetar. Fetar, në kuptimin që e zbaton fen, po fetar në kuptimin që ka parasysh, di për fen, konsultohet me hoxhën, apo një mirë literaturën fetare, duke pasur parasysh edhe interesat fetar të personit. Parasysh se është shëndeti, në këtë botë edhe në botën e është diabeti, është tensioni i gjakut, janë problemet e personave me edhe ato këshillat do t'jenë edhe pacientët psikiatrik, për shembull, ka gjendje matrona psikiatrike cilat patjetër ata duhet me marrë terapinë dhe sipas udhëzimeve të mjekut, dhe shpesh pacientët edhe nuk janë shumë të vetëdijshëm për gjendjen e tyre, për rreziqet që mundet me i shfaq mungesa e terapisë. Domethënë kjo mundet me u marrë, është thik me dy teja secili mesazh, secili individ duhet një kontroll të mirë të mjekut dhe një konsult me mjekun patjetër para se me marrë vendimin, se shoh që shpesh ata nxiten prej dëshirës dhe thonë e marr vendimin vet, po mundet me ju përkeqësu gjendja, jo rrallë ndodh me pa. Po ndërkohë ka edhe raste kur për shkak terapisë, për shembull, që ka mujtë mu kombinu shumë lehtë me kohën e syfyrit të iftarit, thjesht individi ka privu veten se s'ka pas me kanë me u konsultu. Domethënë është mirë me pa specifikisht profesionisti, edhe natyrisht mos me... Rekomandimet besoj do t'jenë të personalizuar, nuk mund t'i marrën nivelet përgjithshme, smundja, sheqerit e smundja. Sepse gjendjen e pacientit, po edhe vendimet do t'u lihen pastaj persona, nëse duan ta agjerojnë, nëse nuk duan, ata do ta dinë. Po në fund ditës është vullneti i tij edhe kur ai don na agjeroj. Nuk sin me as me agjeru, as mos me agjeru. Atyre do të shpjegohet që ajeti Kuranit Allahu i madhëruar thotë që Allah e do lehtësimin dhe jo vështirësinë. Kjo është duhet të shpjegohet gjithashtu që koha e Ramazanit është e papërsëritshme gjithashtu. Po, edhe shëndeti është i papërsëritshëm. Unë prapë qëndroj të kjo pjesë. Po, ka dhe një botë përtejme, ku e presim mirëqenien e asaj bote. Po, më ka rastis në shumë për shembull familje me taku që në kohë të iftarit, po e në zonë moment që i ka lak bust me ujë, është dash me pi automatikisht lloj hapi për shkak se i ka shku tensioni nalt, ka ra për të ke shpesher është dash me qua dhe në emergjencë, për shkak të këtij vullneti që unë nuk peprishi se është gjuna. Po i ka botë të njëjtën kohë gjuna vetës vetë, sepse çdo ditë për 30 ditë ma shumë me qëndru në spital, edhe mos me prish, pak është, po e konsideroj që është kjo është, Zoti do më dhëtë nuk për të thëtë mi botë dëm vetës tonë. Zoti ka thënë vetën, e do lehtësimin dhe jo vështërsinë. Një emocion tjetër që mirë, është por në këtë rast rekomandimet me
E prera, po besoj që janë pak problem. Drejt me folë Po, ka njerëz që nuk e marrin parasysh gjendjen shëndetësore për shkak të frikës që e kanë, çka ndodh me mua në botën e përteme nëse nuk e agjeroj këtë Ramazan, sepse i ka bindjet edhe ka agjeru të njëjtën. Po e ka pas një intervenim kirurgjik, për shembull, i cili apo mundson ose ku diu një vështirësi tjetër shëndetësore. Besoj ndonjëherë rritet niveli i ankthit aq shumë saqë ai person i anashkalon kushtet shëndetësore komplet edhe për shkak kësaj frikës prej ndëshkimit të Zotit merr vendimin me agjeru. Këto janë raste të cilat me të vërtetë kërkojnë një këshillim qoftë me një hoxh, qoftë me një profesionist shëndetësor për me stabilizuar edhe këtë nivelin e ankthit. Adin mos me rreziku shëndetin. Për personat, për shembull, që nuk agjerojnë, nuk mund se është Zoti i pranishëm, është edhe kur jemi smur edhe. Po, ka një sëmundje, ka një dhim, fund ditës ai ka shëndetin të ndor. Po, te kjo pjesa e vitrave që po e themi ne. Po. Si është, si qëndron puna tek vitrat? Vitrat që kemi obligim se cilit i japim, çdo besimtar janë diçka që nuk i ke për momentin për qëllim. Ti ke fjalën për ata që nuk mund të agjerojnë e japin vitra. Fjala është vetëm për ata. Po, vetëm për ata persona cilët nuk janë në shëndetin që u amundson agjerimin dhe nuk shpresohet se mund të kompensojnë atë ditë. Vetëm për ata vlen. Veç një sekundë, se të ashtu në këtu po du me ndalë me pas të kjarë. Unë mund t'jemi smur këtë Ramazan, nuk agjeroj, por unë shpresoj që më vënd do t'i kompensoj. Po tash, nëse unë nuk po mundem të kjo pjesa, tash do më thonë, të kjo pjesa e ndimesës, po jep ndim për shambull për me bli hargj, për sofer, për kështu, ose për shpe, apo po e pagun tjetër kanë me agjeru për ty? Jo, kurse se nuk paguhet agjerimi. Sepse e kum dëgjuj, kum jep vitrat për po. Ajo vlen, ajo është e vlefshme vetëm për rastet kur njeriu ka një shëndet me cilin nuk mund të agjeroj dhe nuk shpresohet prej tij që ai do të bëjë më mirë e mund t'i kompensoj atë ditë. Do të thonë po nuk agjeron kërkosh për ty, ti agjeron për veten tënde. Kjo është sakt. Okej, Besnik. Po besoj që në punën që e bën edhe në fitness si trajner, por edhe si nutricionist, cila është pak ma e vështirë gjatë këtij muaji, ose ku duhet me i kushtu rëndësi më shumë personat, do të thonë që nuk dojnë me heq dorë prej ushtrimeve, prej fitnessit, po njëkohësisht nuk dojnë as më ushqy keq, po të njëjtën kohë e ka një farë miksi gjatë këtij muaji, sepse i hu pak jo, nuk po më uqu në mëngjese, syfyri vonë, do më dhënë qysh ndodhë të këta njerë, cila këshme qena ajo këshilla më e mirë që këshë mujtë me thonë? Mujtë një rearanjim me botë ushqimit, ka mundësi, dhe me thonë nuk është diçka e pa mundër, se ka mjaftor që ki mundësi mu ushqy, dhe me thonë me ushqy qato orë që thjesht lejohet. Normal intensiteti stërvitjes pak mu ullë, nuk është mirë nashta me shku me qatë intensitet nalë që shka ushtru deri kohën kur nuk ka qenë agjerushëm, se thash normal vynë pak ma te për ushqim, ata që ushtrojnë pak ma seriozisht e din për çka po flas. Dhe me thonë është mirë pak mu zbut intensiteti, mu zvoglu intensiteti i stërvitjes, sepse sidomos për ata që tash edhe preferojnë me ushtru para, do me thonë, iftarit, se i rrezikojnë edhe muskujt, normal, kur janë ushtrojnë në bark zbrazd, atëherë me intensitet nalt, normal që muskujt rrezikohen edhe mund është me hum muskuj për gjitha ata që na, do me thonë, kemi ushtru me vite, nuk po thonë që na është shumë, po e hup një sasi, do me thonë çdo herë në bazë asaj volumtimet që janë bë, kështu që të zvoglohet pak intensiteti, edhe mos çrregullohet komplet ushqimi, prap mund të bëhet marrja e proteinave që rekomandohet 1,6 dhe 2,2 gram për kilogram peshës trupore, prap të merren gjatë ditës, do me thonë, ose ma mirë me thonë gjatë asoj kohë që thjesht na lejohet, më ushqy, do me thonë një rearanjim i ushqimit bëhet, intensiteti pak të zvoglohet edhe jem në rregull. Po për ata që veç dëshirojnë edhe kanë mundësi me ushtru pas iftarit, atëherë mujnë me vazhdu me intensitet njëjtë, po, s'ka problem. Po, për shambull,
të kjo pjesa në kohë të iftarit, kuptohet që shtrohet çdo tavolinë dhe uroj që kemi sofrën edhe zemrën plot të them vazhdimisht. A duhet me pas pak kujdes që shulesh një iftar, pak me renë me shku senet e jo... Po normal, çka ndodh me lukëthin kur e munën dejnë atë ekstremën që nuk nalësh, do me thonë, janë njës pej supës dejnë të spishte, po marrë kështu si shpreje që e kemi. Nuk është mirë se tanaj po ka shumë probleme, do me thonë, vinë normal shumë probleme, sidomos gastrointestinale ka tepër. Probleme që atë kohë kur e munoj njerëz thjesht organizmin me bok, me sasit madhe të glutenit, me të laktozës e gjitha këto, që është mirë me pas një farë kujdesi se nuk vdes nëse s'ke hangër për qato orë tash, do me thonë me marë shumë normale, me marë normale, se nuk me thjesht kur mujnë me përballu disa që janë nën peshë edhe disa që kanë shumë pak rezerva, pëse nuk mundet një njeri normal që i ka dikon 20% body fat, ma tepër, kur mundet një njeri me 5-6% body fat me përballu, adin veç ato do të me menu gjdo njani. Shumë rëndësi që kjo që pëtët nuk des. Po pse ndodhë kjo në moment që po është ma tepër psikologjike është ajo. Po për që ta shty dojtova edhe Antigonës. është i lidhën në ushqime është... Edhe e matë më falë, edhe e matë gjithë kondo me thonë, më pese diçka është boj iftari, ka dalë që dinë syfër që ka qorë, po mbina, adin unë nuk mëj madë, më thonë është pak një farë stresi psikologjik që jep vetës pas iftar, do më thonë, në momentin që bën iftar që të ha ma shumë, të pi ma shumë, se manë ma shumë. është i lidhën me atë mekanizmin e mbijetesës edhe me frikën se mos po vdes. Shumë bukur që e ceke, sepse pa vetëdijshëm është a instikti i jetës që na motivon neve me ushqy, me majtë organizmin gjallë. Nëse nuk ushqemi, mendja mendon që mundem me vdek, edhe na kërkush si jemi të vetëdijshëm që jemi të hangër për mos me vdek në atë moment, kushtimisht, ama pa vetëdijshëm truni jonë e lidh me ato, sepse është instinkt i mbijetesës. Në momentin që na si jemi ushqy për një kohë gjatë, si kemi dhënë trupit energji, është ai stimuli që na thotë që duhesh me mbijetu edhe duhesh me ushqy dhe me marrë energji. Kështu që jo, kalojmë në nivelin e vetëdijes, kjo ishte pa vetëdijshmja, kalojmë në nivelin e vetëdijes, themi qëtësohu, vetëm kaq orë ke agjeru, tash e ki mundësin me ushqy për kaq orë të tjera, dhe mundohë me i balancu atë ushqimin të cilin ke me fut në organizëm, sepse lukëthi mundët edhe muzgjënu edhe nxenë, po është mundim shumë i madhë për trupin me hangër gjithat sasi të ushqimit. Sidomos ku të cigara dhe fartë, më tonë kini fartë trumbullimi. Dhe i vymë pak kohë, do me thonë me shku sinjalin tru që jenë gopë, i vymë pak 10-15 dhe 20 minuta, kështu që dosh me prit pak, më ushqy edhe do me thonë, mundësisht mu largu prej tryezës se mas 10-15 minuta thjesht ki mu ndi i ngopër. Me përdor trume. Se iftari i njeriut fetar, në shumë të në rastëve, nuk është shumë i lidhër me ushqimin. Se atyre momentet iftar ta është duke bërë doa, duke bërë lutje. Ka me mendjen e ka të çështja e pranimit, të çështja e lutjeve, të reflektimet shpirtërore që i vinë. Për këtë arsye, tash është pastrim shpirtëror, apo është vetëm si obligim? Ato janë edhe shenjat pranimit. Ajo gjendja shpirtërore njeriut në momentet iftarit. Ka shenjat pranimit. Mund t'jenë shenja që Zoti i Madhruar për na i pranon. Por sot ne me sa vërim njerëzit kanë shumë kujdes te ushqimin. Apo agjerojnë më shumë kohëve të fundit? Apo agjerojnë më shumë ama pak? Tryezat janë plot, edhe ka qatë shumë lojshmëri, sa që është e tepër. Në bazë deklarimeve, po. Po agjerojnë më shumë. Në rrjedhën e viteve që kemi mbërritur ne, duket që po. Po agjerojnë më shumë, rregull. Po du pak me undalë të pjesa e syfyrit. Sepse është edhe një ndër pjesët kryesore të Ramazanit, sepse ti keme uzgjunatën, keme ushqy, po këtu... Edhe është karakteristik veç e ymetit tonë. Veç ne që jemi të ymetit, Muhamedi Elsam kemi syfër. Për besnikun dhe Antigonën, pyetja është qa do të me hongër në syfër dhe qa ndodh në aspektin psikologjik të, do më thonë, kur zgjohesh në syfër, ndërsa, hoxh, ka shumë njerë që thojnë, a bëni që më smuqu në syfër, po ha para se me ra me flajt, po flaj se nesër më pak probleme mu qu herët dhe po mbjen mu qu edhe për pune, a lejohet, a pranohet, po flasim në aspektin fetar. Për të bërë bën, do të agjerimi vazhdon të jetë i rregullt, edhe po nuk u zgjua në syfër, por nuk është mirë.
Fetarisht nuk është mirë. Pra është, i thonë asaj ati gjykimit me kro, pra vepër e urryer. Megjithse, agjerimi në kuptimin formal është i rregullt. Pse është e urryer, është vepër e ju e mirë, apo mos veprem ju i mirë që nuk zhëhë në syfër, sepse i dërguari alayhis salam në ka thonë që zhëhu në syfër se pikërisht në syfër është bereqeti. Pra ne, kur dim që bereqeti është në syfër, tash mjafton që të motivohemi për të zhuar. Se është momenti më i mirë kur ne, do thotë edhe, mund të i bëjmë lutje Zotit Madhëruar që janë të pranueshme kërën e syfyrit. Sidomos lutja që thotë, o i gjallë, o i vetë qëndrueshëm, rahmetin të kërkoj. Kush e thotë këtë lutje në kërën e syfyrit, ati njeri do t'i vinë të mira që ai asë nuk mund t'i imaginaj. Ushqimi në syfër, me qënë si jemi drejt fundit? Në aspektin psikologjik lidhet me vetërregullimin edhe krijimin e shprehive orareve. Më thonë, dikush që e ka atë rregullin me u zgjuar njëjtën orar, me hëngrë ushqimin njëjtën orar, me u përgatit emocionalisht, psiqikisht për një ditë pa ushqim, kjo e ndihmon në kuptimin e vetërregullimit emocional, vetë kontrollin e ushtron me këto edhe krijon çato shprehit. Ndihmon me njerëzit me qenë ma letë me kriju shprehi. Besnik, çka është mirë në syfër në orën 2-3? Unë mendoj që fillimisht du të mu përgatit psiqikisht, ajo është mas më rëndësi. Nuk është mirë me, për shembull, me cek, hani këta, dhe mja ushti njerëzve në krysje nëse nuk e ki që të farë menyje me një farë fjallet, dhe më thonë ti kime dështu, ti kime që është shumë me nëjë. Sepse shumë shpesh kom të gjutë të thonë që do është pa tjetër këto, do është pa tjetër këto, po se jo, as pak nuk besoj tash se kom provu vetë dhe i në 48 orë kom nejt pa ushqim, dhe me thonë veç me ujë, shtë që i kom provu krejnë trup temin që 25 vjetë, edhe nuk pajton as pak me ato menime, që do është pa tjetër me hangër këto, pa tjetër këto, edhe njerëz mi konfuzit, edhe me një farë mjëre qka dikush që nuk i ka mundësit ose kushtet mu ushqy që ashtu që shunë e i thëmë, s'ka me mujtë mja dala, jo, normal që i ka mja dal, shtë që nuk isha me jep në i farë menyje, kështu, diçka që do të pa tjetër ekstra këto me bo, është mirë që to, psiqikisht, dhe me thonë, psiqikisht nëse ti vendos me agjeru me nejt pa ushqim, qka do të qoftë nëse ti vendimet gjdo hermerën, qatë të psiqika trupi i bindët trunit. S'kam qare pa e bo një pyetje, ndoshta është këti jashtë kësaj, apo është rikëthy kove të fundit edhe Ramazani, edhe iftaret në biznis? Apo hub humaniteti, sepse gjithmonë po flasim që është muaj humanitetit, është muaj që duhet me bo mire krejt, po realisht njerëz po e kthejnë edhe në përfitime monetare shumë të ndaja. Domethënë nuk po e shoh ku është e mira kur ti i bën çmimet i çon hava, sidomos në këto ditë vështira, sepse po përballemi çdo ditë me luftën e mbijetesës, dhe gjithmonë po flasim në muajin e shenjtë të Ramazanit që po bëjmë thirrje, por e mira nuk po më duket mua, spaku po flas për kënd vështrimi tem, kështu që po e marr përgjegjësinë mbi vete. Aty te lutja e ushqimit është, thotë, u lutshin për ju me laçet edhe hëngërshin në sofrën tuaj agjeruesit. Pra ato biznese duhet të kenë parasysh që është shumë sevap i madh për ta që i ushqejnë, që agjeruesit hanë ushqim në sofrat e tyre. Mendoj që duhet ta kenë parasysh edhe këtë fakt për ata janë fetar që nëse ndalemi ata ato çmimet nuk i bëjnë ata veti, caktojnë, po sa mund që i lirojnë, do thotë kanë sevap, sepse ai që shkon të hajë iftar, ai mendohet, supozohet që të ketë agjeruar. Po nuk do thasha që po bie humanizmi, nuk pranoj. Unë kisha shtu diçka tjetër, kisha thonë që... Edhe një pyetje, okej, vazhdo fal se tash ti kom një 3 pyetje herën për Jo, është emocioni veçantë Ramazani për shkak se njerëzit enden me njëri tjetrin, shkojnë familjet, vizitojnë iftaret edhe janë ato. Ka nuk janë të thirrma. Unë kisha organizimi familjar, po. Ma mirë le të organizohen shpesh se sa në për këto restorane, sepse emocioni është iftar sot pyet në restorant se hajde një iftar të shtëpia. Çka do që të ka qelluar. Të njëjta nuk e di, po ai që e ushqen agjeruesin, që jep iftar agjeruesit, ai pavarësisht ku e bën e ka se kuptohet të shtëpia është
sepse tërheq mëshirën Allahut, bereqetin Allahut në shtëpinë e tij. Ka më Unë shumë kisha fjalën për bereqeta. ato bizneset, ishte. Po, jo, më herët e patëm për bizneset. Ata do ta kenë parasysh, Me liru qymet përgjithësi. këshillën fetare që është nder për ta, për bizneset e tyre që një agjerues të haj bukë në sofrat e tyre. Kështu që i shkon mirë pak çmimet me zbritse. Na të Mashallah që dëmojmë më me këto çmime. Okej, me qenë se jemi drejt fundit. Përgjigjet sa më të shkurta. Hoxh, me agjeru dhe me flejt të ditën a lejohet? Gjumi nuk është që prish agjerimin, kuptimin formal, por nuk preferohet. Por nëse dikush, Se kom pa shumë që rrinë dhe syfërë dhe nëse flenë dhe nëse niftarë dhe... dikush, me gjithse ma the shkurt, po këtë zbën pa e thonë, nëse dikush e vrejnë se vetëm nëpërmjet gjumit një pjesë mund t'ja ndihmoj agjerimit, aja dhe a gjumi llogaritet i badet. Me flejt pak, po, veç me flejt të ditën, vëlla, s'po ndokët. Nëse kthehet si diçka e domosdoshme për të, që ai pa të e rrezikon ta prish. A lejohet një person i fesë tjetër me agjeru? Kush janë ndalën, por çështja është e pranimit pastaj. Po ne ajo që vrejmë diçka që është pozitive, sidomos në shoqërinë tonë shqiptare, që unë di disa që janë të krishterë dhe agjerojnë në shenjë solidarizimi. A pranohet agjerimi? Që është shumë e bukur dhe është konsiderat që është për të... A pranohet agjerimi, për shembull me shku dhe me u taku aty ku ka dhe alkohol? Pytje ma kam bo kështu stafim, të bo këtu pytje të stafim. Kjo pytje që bëhet, a pranohet. E porat e pranimi nuk dhe as hoxha dhe as kosh nuk dhe, nëse Zoti pranon apo jo. Ato nuk e dhe as kosh. Po është i rregullt, është i rregull, në kuptimin formal, fjala ishte të shkoj të haj iftar aty apo? Jo, përgjithësi, po flas ose edhe për punë, po edhe për iftar ose... Ne organizojmë këto iftaret në një lokal ku prapashken janë ato shishet e vjerës. Është diçka që do. Për desaj nuk i konsumon. Nuk ka problem. Ato... Po pësëm s'ka problem. Shpresojmë që s'ka problem, se çështja e pranimit është çështje e Zotit, se kjo është e ka kuptimin, edhe disa rregulla fetare kanë kuptimin atë nxitjes, që të mos e promovojmë në alkoolin, të mos e edhe në atë kuptim bien disa ndalesa. Ma mirë iftari në shtëpi. Ma mirë iftari në shtëpi, për Antigona Thirrje. E ka pak atë knatësinë e vetë. E vërtet është e ki gjithë shka me sekonda dhe shkon pak një farë logë. Edhe që është e bereqit. Është ajo atmosfera dhe bereqit. Po është një atmosfere mirë, s'di sa vetë ahi në kuzhinë, kërë nuk e të qka të ndot, po e ka të bukurën e vetë, nërsa në restorant po ullë është nuk po e shia në atë momentin e bukur. Edhe qysh është ai humori, tha, i kemi vetë 6 karrika në shtëpi, nona jemi ka thirë 20 vetë, s'di ku kemi më ullë. Do thënë, s'ka lidhe ku ullemi, po është ajo kënaqësia e iftareve të përbashkëta që nuk zaventësohet, po besoj. Me këtë jetën dinamikën e jetës moderne, ku se cilë jemi bo matë vetëmum se tjetëri, unë përdu me bo thiri me u taku njerëzit edhe mu socializu, se kjo është një formë e mirë për me mujtë këtë ndjenjën e vetëmisë edhe mja dha një impact të mirë se cilit për neve në kuptimin shpirtnor. I bashkojmë kësaj thirrje. Kërë besë ka prafë bashkoshë edhe ty. Si do të qoftë nuk naqa shumë, faleminderit shumë që ishit pjesë e ftohtë të nxehtë, u munduam që sa do pak prekim tema të ndryshme për të gjithë ata që tani janë vetëm në atë ditët e agjerimit dhe sigurisht dojnë me ditë, sepse shpesh herë i bojmë pyetje vetës si në aspektin psiqik, si në aspektin shëndetësor, por edhe në aspektin fetar, me ditë se apo e bojmë mirë apo jo. Kështu që faleminderit shumë, Hoxh. Falenderoj edhe ne ju, edhe televizionin që mbulon edhe këto aspekte fetare. Faleminderit shumë. Faleminderit, Granet. Besnik në shjemi. Faleminderit, ju uroj gjithë agjerim të lehtë edhe paq. Faleminderit shumë. Tani shkohet që të vazhdojmë rreth në emisionin tonë, do të vazhdojmë paksa me muzikë të shohim qëndresa se çfarë këngë do të na këndoj tani, e më pas do të vazhdojmë rreth në emisionin të ftohtë të nxehtë.
ishte valle preferojna. Oh, pagon ishte valle bukur, e kërse gjithë shqiptaria, me traditës dhe nga qamëria. Drite huda shamin, hajde me lezet, si një zane bukur, po më vret, e bukur është vanja, kur kërcen sorkallia. Drite huda shamin, hajde me lezet, si një zane bukur, po më vret, e bukur është vanja, kur kërcen sorkallia. Kur u fesojna, pogon ishte valle preferojna. Oh, pogon ishte valle bukur, e kërsen gjithë shqiptaria, me traditës dhe nga qamëria. Drite huda shamin, hajde me lezet, si një zone bukur, po më vret, bukur është vanja, kur kërcen sorkallia. Drite huda shamin me lezet, si një zone bukur, po më vret, e bukur është vanja, kur kërcen sorkallia. Miq të ftohtë NZ, është koha që të vazhdojmë rrjedhën e emisionit tonë dhe tani e nisëm me Qëndresën dhe po e vazhdojmë tani me Qëndresën. Qëndres, mirë se erdhe. Mirë se gjitha, Granet. Qush je mas pari? Super, mirë. Qush për kaljen? Mirë, qetë pak shtudet. Jena marrë pak me vetën. Okej. Nice. Qëndres, qush nise rrugtimin muzik? Më nga t'lindi ideja të qenë një Granet, vëndare? realisht unë e kom trashegem, me thonë breza Pas breze? Po. Edhe ma konkretisht babin, e kom këngëtare dhe krejt familjaresht jena muzikanta, kështu që nuk më ka dosh më shumë na i kohë gjatë ose na i mendim a jam për muzikë, as jam për muzikë, se babi më ka zbulu shumë të vogël. Po, na i moment për shambull kështu që e ndonë ose që e runë pak si ma emocional që e ke bashk me familjen? Nuk e di se për një mena jena konë bashk prej fillimeve tona, se vlau me instrument, babi normal nga ka shty gjithmonë, po ndoshta kongën e parë, që e kom pas si fmi, po, ato e kisha vequ. Mami, a mirët me muzikë? Jo, mami nuk mirët me muzikë, po mami është ajo që kur të thot është mirë, e ka veshin absolut, mami, definitivisht. Ajo është ma e talentume se kejt na, po babi ka fajt, se kalon mu zhvillu. Shumë shpejt pra më fëtës të nëzet për bojna një komplet me familjen Demaj, me në arëtu me këndu bashkaresht. Po, cili për shambull, a vlau a babi është pak ma i vështirë me punu? Edhe sa është vështirë me punu me vlaun? është shumë letë, këta e kam pak ma vështirë me mu, se sidomos për kohë, Granet, unë e më shumë 5 mëngjes, me pas me shkuti kom 5 mazite, pa jo ngër 5 minuta është e pa mundshme, po gjithsesi kur t'je me familjen tonë, A je vogla e shtëpis? Po. Po më nëna është për këtë arsye pak t'kanë ledhatu ose t'kanë lasdru ma shumë? Ndikojnë edhe kjo pak, po. Oke. Kur fillove realisht që të kemi pa shumë aktive edhe në mramje, po edhe në rrjetet sociale, do të të shumë kanë këtua edhe në TikTok ju mbo super virale, po e ke
e ke pri që showbizi me një farë forme kur të rritesh edhe të futesh në showbiz ka me qenë kështu, qysh po del tash? Është sipas pritshmërive tua apo Granet mu mbas karrierës teme, babi më ka nejt deri ndoshta moshën 20 vjeçare, dyqysh u marr babi me shumicën e seneve. Mas moshës 20 vjeçare veç nisa me bo një farë rrethit tem edhe domethënë e mora gradualisht karrierën tem në dorë vetë. Në moment që më ka ra me marr karrierën tem në dorë vetë, atëherë unë më me thonë që më të rëndit. Te pedin, ndoshta edhe ku po du me dalë. Se ndash munën më thonë maraj tu anku që kjo, se adip se nuk më vjen keq për mi cek shto sene. Se e di që kanë me kalu, okej, mashkujt nuk thëmë që nuk kanë sfida. Çka ke kalu Qëndres? Po shumë sene Granet, në moment që nuk vlerësohesh si artiste edhe këqyrin me të shfrytzu në mënyra të mërshme të ndryshme, atëherë unë nuk kisha mujtë me qu profesionista. Fatkeqësisht njerëz që kam pushtet në muzik, i ki 99% i ki të tillë. Do shta dhe kjo u konë arsyeja që... Kanë kushzu? Po, ka pas për gjonave t'ilon. Okej, Qëndres, ne temën e kurzimeve kemi dëgju shumë herë, ndoshta që thuhet. Kuptohet që artistët e rinj gjithmonë kanë nevojë për kraje. Po këto lloj kurzime që po i qunë, kanë ardhur prej producentëve, kanë ardhur prej menaxhmentit apo kanë ardhur prej kolegëve? Po këtu deshta me dalte, kolegë lidh muhabeti mirë, bashkëpunimi mirë e vazhdon nëse nuk e ki domosdoshme me pas mirë me krejt kolegët e fundet. Po ajo që neve artistave na vyn është menaxhmenti. Kështu që këtu sa ne kanë rrjedh pikërisht prej menaxhmentit edhe e dim që shumë karriera janë shkatruar mbasi që janë shkput kontratat. Ka logjik, por në fund të ditës është, unë e them gjithmonë një fjalë që kur të tjep dhuntin Zoti, mundet me u vanu, por asnjëherë me ushu, kështu që gjithmonë del në pa edhe talenti. Jo, Granet, me thonë drejtën, unë jam e lumtur që kum kalu në disa gjona. Se pjekësh më shumë e pjekësh edhe unë e tham nuk jam e një pikë se deri tash ka shtu thonë që menaxhmenti është shumë i rëndësishëm, po kur do në publiku edhe 500 menaxhmente me uçun kom se asun të naljen, asun të shtyn, asun bojnë kur gjo. Okej, po e lojmë negativitetin automatikisht. Anash e rëndësishme është, sepse unë zakonisht mundohem që her pas here me thonë nga një fjalë që kujdo që e kapsi si muhabet. Nuk ka rëndësi në qëfar të ndodhë, dhe më thënë sa gur kanë me hedhë në rrugën tonde, e rëndësishme është që mos me undalë, edhe ato gur që i ke, se zakonisht gur të vinë prej rrethit të afert, me i marë edhe me bo një kështjel për aty në gurve, dhe me ecë mos me undalë, sepse kur gjë nuk është e letë, as më pak showbizi, sepse gjithmonë ajo maska që e vendosim para kamerave është duket shumë e bukur, por e ka shumë publikun, se... është rrugë që keme pas vështërësit ndaja, po ti dësh me ditë, po. Të njëjtën kohë është edhe knatësi, është shumë e bukur. E ki jetën shumë atraktive, ndoshta se një pun tjetër që mund është me pas. E vërtet. Mund është me para gjyku, dikën vetëm kur i madhë këpucat e gjati persone dhe jesë në rrugën që ka jesë. Kështu që enough it's enough. Okej, Qëndres, qka e të bo këty në detva? Ke vendosë me bona i kongë të re? Po, Granet, kom plane shumë, kom demo shumë, kom bo ndoshta një farë pa uze të projekteve, po kjo nuk kupton që unë s'kom punu, se realisht jam fokusu shumë projekte, i kom bo do eksperimente në për projekte të ndryshme, cilat nuk kanë me vënu, kanë me dalë, tash në Ramazan jena, dujna me pushu dhe në pak... E agjerën? Po. Në regull. Po, për shambull, ma shumë, cilë vend kalon për shtypje për mramjet, kongët, ahengjet, gjithë shka që e keni punë, cilë vend pak ma shumë? Nuk e di bre se më varet për njerëzve. Tash, unë jam i stogut, një stog në ashta është shumë ven i qetë, ki dasëm që shkon kënoq, që është me dasmur, janë ma sevdale, ki dasëm që shkon të këshyren, kjo këtë më varet prej njerëzve, jo edhe njerëzve që janë realisht. Venëve. Ke mendu në erë me ndru zhanër e muzikës?
Po granit, unë nuk është që jam krejt e fokusume të populloria. Unë e kam një farë stabilitetit e pop folku, edhe në projekte zakonisht punoj gjithmonë ma shumë të kong pak ma moderne, kështu që nuk është që kom kufizu vetën shumë. Nuk vëdu me t'i parashtu dhe shumë do pyetje tjera, sepse në ftët e nëzet qëndresën do e kemi shumë a shpesh tani, do e kemi po thuaj se gati që do të djelë do t'jemi bashkë me qëndresën edhe po besoj që kemi me pa në shumë dimenzione qëndresën prej pop folkut e deri te nuk po flas. Po e lo me vazhdu. Ti e kom për me kom politika nga në definitivisht. Kështu e kemi pas një bisedë që e kemi bo me Qëndresën. Qëndres, faleminderit që e pjesë e ftët e nëzet. Faleminderit edhe juve, për një unë me shumë kënaqësi e kom pranu. Ftesën të din që nuk më ka dosht shumë për me menu kër e kena diskutu edhe në pritë e mara bashkë. Shumë i shpejti, kështu. Po, i shpejt. Leo që sa je DJ kështu? Që 4 vjetë. Që 4 vjetë. 4 e qysh ashtu. Pse ke vendosur më bu DJ? Po, pi qefin me muzikë të nkuen, më ka pëlqy muzika pe i vogël, edhe ku dosh më bu DJ. Cilën këngë për shumë se këshel shukur? Po, Allah ma shumë të alavas, kisha po qef me lëshumë. A nuk shkën dasë më kështu? Ja, ndoshta jo. Ja, ta më punga dhe me këndë dhe me flokë, dhe me shkën dasma. Zbesej, për ndryshë ato në pak ju përshtata DJ-et tonë me mëngë të shkurta kështu, dhe ashajt më zdalje edhe në shumë kështu para DJ-et. Ne atë matë mira ku në cilin ven i bën kështu që dhe zët atmosfera? Zakonisht në Prishtinë është që ma mirë, po edhe në Mitrovic, në Shëmicën e veneve që shkaju më pëlqen atë në atmosfera. Leo, atë ka ndodhë në erë marë në e kush me tonë që ku i ki për shambull që ka që pare të shumë asë të kongë? Po, ndodhë shpesh, si do më zverës kur vinë diaspora, kështë ndodhë shpesh, kanë qef në muzikë di shka. Cëllën për shambull në e kongë? Po, ata janë... Në e kongë me e që dishme që të karë dhe i tash si kërkesë. Po, zakonisht për shambull dhe më të lëshune, i po, pëse di shka afra, në i sen, vjen të thët talavat di shka për din, këntras keq asoj tani, qaja s'na pëlqen neve zakonisht neve DJ-ve në trenën këtë. A është ma e letë më konë DJ dhe me majtë në e në vetë, apo më konë DJ një artistit? Po, mendoj që dyjat kanë përgjithësi, se edhe me artistin do të me ki përgjithësin të nkuën të se mës po ki problem, di shka me një pajisën a i sen, po ma e letë është apet me artist se mëndet artistin me kënu live ose di shka tjetër, edhe mëndet... Artistit bërtet, thët. Po, se të bërtet artistit të rrë kongët. Okej. A mu ma letë është me artist, për mendim temin. A jema në artist për momentin? Po, për momentin jam të bashkëpunu me një artist, Vjeturin. Okej. është artisteri edhe po kësmet... Këtë mirë, kërësore. Okej. Me dashni që i ki punë? Katastrofë, se të qashtë. Unë e shumë një më rrë. Unë e dashuru. Jo, në jo, la ishë. A e do dhe ti për më do këta? Jo, as do me, as lida, si që të njetën. Për shambull, bashkë kur të ndash, del naj kush që ta e qëtë naj kongë ndarja, që ka të bëngë kështu pak, ma me lanë këllik, me bërë që ja këna pas? Jo, Allah. Edhe pse pa unë do heqë, për duhet me vujtë me atë kongë, e li mu ndo për një me. Kena një kongë të re, a me lëshën dhe që pak që një kongë të re? Dafin, moj Dafin, që anë abone me këtë kongë. Ko je, more të... Qëshje? Se në taku më ti? Sa ardhja Dafin abone? Tradicion edhe u taku. Po ku mu taku Dafin për deri sa ti u të qosh në qëtë një kongë darja, në bën me vujt. E të shka me bu. Edhe fëtot. Në kote fëtot asë po ki qare njëre, pa e bu. Dafin, për alnisit direkt me ndamjen, alësh ne e dëgjum pak sa kongën, po sigurisht në fund të bisedës do e shojmë edhe kongën edhe videoklipin e ri. Qka gjetë? Faktikisht, jo, absolutisht. Asë, po du me thonë, kur me alumë tërë s'kom qenë, nuk po du me folë asë për lidhje. Kongë, do me thonë ti, kur ti bën kongë të ndjenë energjinë, për shamë në energjinë e shokët, shoqës, që është nda. Kujta kushtove, kujta kushtove. Nuk i ku ik. Edhe ka ndodhë shumë spontanesht, e falendroj shumë bini disë që ka bu kongën në krestrimin. Komplet, do me thonë, kongën, tekstin do njëta Amorina, e përshëndes shumë. Ka qenë shumë spontane, pas një mbrojmje muzikore, më tregoj që ka bu një kongë, provova dhe
E buna. Të pëlqej kështu? Më pëlqej, po më flejti si muzikë edhe... A pat naj për shembull naj fjallë që pak ma shumë të ka pëlqy për këtë tekstit? Ja shta fjallës ndarja. As shoshnija nuk krymë fu. Kur vun as shoshnija së e vërtet. Okej, po pasaj vendose që këtë kangë me sjell me videoklip. Po. Një videoklip pak ma ndryshe për aty në që e mësu me i pape Dafinës. Edhe videoklipe u ka qenë do me thonë krejt spontan. U bu as nuk e komentu. Se sjellë shë me kangë spontan. Bash. Edhe nuk e komendu, do me thonë kur ko me bo videoklipin, ose pe boj pe caktoj ditën. Që shumë kohën do me thonë të nejt, me shoshni, thash, a din qka, po vendosi me bo videoklipin sonte dhe e buna. Po, ajo pjesa për shambull se pak, të kemi pa në videoklipin pjesë të ndryshme, zakonisht jemi me stil edhe i kushton shumë mendje stilit, po këtu pak e kështë përzi stilin edhe provokimin bashkë dyat. Pas ndamjës nuk bjerë me mu Din granet që unë jam shumë universal, do me thonë kur nuk e kam stilin e njejt, gjithë jam me një stil her ma cool, her ma kështu, edhe ato vendosa, faktikisht me pjesën e fustanit, e përshëndes shumë Brikenden, Doku Wow, butikun që, do me thonë, më ka ndimu, ka qenë ajo që më ka thonë me vesh fustanin pink, ndërsa pjesën tjetër ka qenë do me thonë garderoba komplet e jamja, edhe se i përket skenarit e ku më bu krejt vetë, që atu për që atu më ka ardhë idea, nuk ku me ndu, do me thonë një ditë për para ose një javë për para për skenar, krejt kanë qenë do me thonë që atu për që atu. Spontan. Qka do që në kejtë spontan. E Allah ila ato ruza që i këpute në fund. Valoj me të regu drejt bëllë më kanë dhi. Qka unë dhe, Dafil, ka fundi kongës, Po njeri vuj shoqja, vuj shoko, më shkoj... Se ku thu shoku ka une, më se të vujt, qa më Po nej, se këtë? si të vujt, po... Granet, Dikur dhe një ko. na ishte një... Qyshu prit ka nga videoklipit, qka o komentu ma shumë për njerëzve? është java e parë që është publiku dhe beg e mirë, bile mbrame kom pas një mbramje muzikore, edhe në momentin që mrena 3-4 ditve me ta mësu komplet kongën për mensh, për mu është sukses ko gjaj marë. Tash se kështë e bu një analizë pak të kongëve tua, jashtë a Jakub Ferrit, jashtë a Forciar, do më thonë 2 videoklipet e tua, 3 videoklipet e tua, realisht jënë pak sa, njëna është me Therëm Dasëm, Ndasëm tënde, tjetëra është ndarja. Dafin, kur po vendosë më nga tregu drejtë? Qka të ndodhë me këta kongë tua? Unë thash që asë një tekst kongëve që i kumbo diri sot nuk ka qenë dhe me thonë personale. Kome arë në është ta pjesa ku kome lansu në i kongë me tekst që do me thonë e bëj taman, jetën tam që ka kum kalu, se që ka jem të kalu. Halo nuk e kom ndje për me bo, jo që s'kom kalu. Thash që kur me alumë të është s'kom qenë, nuk ka të bëj teksti kongës me jetën që sot do në kam, edhe inshallah nuk ndajt kur kërkush, ama duhet me bu qka për lyp të regu. Qka për lyp të regu, në regull. Po ndajnë pak sot tek jashta kongës të fundit, kemi pa super aktive në mramje, shumë të realisht në pastaj në këngën magjike, pastaj në gjirimet e vitit të rinit e radio televizionit 21 ku ke këndu disa këngë për herë të parë, më thënë, super e nxeshush, super e nxanun edhe nikosish me mramjet shumë ta, a e lodhë? Me të regu drejten, po. Kam nevoj me bu një pushim këtë gjatë, po prapë kur këthej në Amenian, thamë që halat 2 vite si kum ba që më rikëthy, edhe për mu puna ka rëndësi. Në fund ditës, unë e kum kalu shumë mirë edhe mrena një kohë shumë të shkurt, ku mujtë me mri një audiencë, dhe saj përket kongës magjike dhe pjesë tjera të bashkëpunim me radio-televizionin që më shumë falenderuse nda Jaferdita Saracinit Kelmendit, mas pari për kongën e Forciar që sot du bo himni shpirtit tam, edhe është një kongë që veçoj për kitë kongëve tjera, është aman stili që unë e dashuroj edhe e ku më bo me shumë dëshirë. Po saj përket edhe pjesës të, do me thonë të fund vitit që i kemi bu, ajo unë e moj me qëtësik si një mini album që ma ka bu prapa Ferdita Saracini Kelmendi në bashkëpunim me Gjevdet Gashin, i falenderoj shumë, kam bu një pun jashtëzakonisht mirë, është ato kongë për mu, do me thonë, është kongë e mirëfillt, kongë që kanë vlera, kongë që ka tekst, edhe kongë që gjenë gjdo kush vetën ato kongë.
me u lodh, po jemi lodh, po ja ka vlejt. Realisht, për momentit kur ka njës kënga e fortë si are, pjesëmarrja e gjithë, ne kemi qenë bashkë, po du me ndalë në para kamerave nuk të kom pyet. E ke pas në moment gjatë kohës së pjesëmarrjes në këngën magjike, se të kemi pa dhe në intervistat e tjera që ke folë, po të ka shku me një herë me thonë atë një që ka peljo. Së për shkoj heq. është punë e lodhshme, është bagi punë e lodhshme, ta merë këtë energjinë, dhe me thonë, ka pas momente, kur nashtë edhe jëmë dorëzu, kom thonë nuk po shkoj, po prapë i komendu antë pozitive dhe ja ka vlejt. Edhe nëse kësha bu, me ardhë prapë mundësia e kësha bu po të njëjtën gjë. është diçka që ka me të njëjtën, edhe është një eksperiencë goxha e mirë. Në më thonë, s'kishe ndru kur gjë për ati rrugtimi. Pavarësisht gjdo rrugtime ka, që thonë gjdo punë ka rrugën e gjatë, po dite me ecë, nuk vjen shina. Si ka qene mbyllja performancës në këngë magjike? Në më thënë Dora, që ka kuptimi? Dhe me thonë e fort, e fuqishme, grua e fort. Ok. Je e fort? Goxha. Në gjithë shka, në gjdo aspekt? Po tash unë... jo me fort. Ok, dhe më thonë edhe nga ato qëfar ke kalu, dhe më thonë gjithmonë femrat janë më të forta se meshkujt në gjdo sferë. Janë më të breshta normal, ka momente që rëzojme, po e kemi qaq i natën e fort, se s'ka kush me në arzu. Momentalisht që shime i natën? Ko gjatë diçka jëmë bu që tash agresive kone fundit, nuk pe dia lodhja, qka veç. Të më falë një sekundë. Zë pasi u bo agresive. Okej, qka ki me influencerat? Qa e ka me influencerat? Dhe gjëm granit, që po flasë, vele kështu po ri pak ma qelë, se po mdo këtë se me do një pi kafe me ti. One nuk kom pas as një të keqë, po du me thonë publikisht, njerëzit e kanë keq shkuptu intervistën ta, edhe moj me thonë që duhet mas pari me këqyrë komplet, me ndëgju, me po qka ke full, tani me gjyku të tjetërin. One nuk ceko me amra, nuk kom cek me amra, nuk e kom gjyku një influencere, as një influencer, kom thonë që vjen gjyna, do me thonë që nuk vlerësohen njerëzit që krynë shkolla, atë shumë sa vlerësohet një influencere. Që ajo ka qenë mendimi jam. Po ndoshta u keq interpretu, edhe për atë arsye u bo pak buj, u bo pak e madhe. Gja që në kumë thonë, unë e halal ju koft ata që din me punu me TikTok, sot me ditë unë e isha marë, edhe pse jo, së është edhe ajo punë e lallshme, jo me bo video, jo me editu, jo kështu, jo ashtu, po në kumë pas në atë mendimin që më vjen keq që nuk e kanë vlerësimin e njëjtë sa e kanë ata. Ose pagesa, ose mbjetesa, ose e kanë ata. Okej. Dafin, po kalujmë pak sa prej temës në temë, me qenë se arsyeja që sot po flasim është kënga ndarja, por ke pas punë gjatë të në kohës sa i përket mbramjeve, studiove edhe këngëve të reja njëkosisht. Kuptohet që nga njerë fama e madhe kur të vjen ose sukseset e një pasnjëshme që vinë shpesher, din me shkaktu edhe një stres, po edhe probleme të bryllave, që vazhdimisht një i flasim bryllat. Jënë shtu të ti? Granit faktikisht... Apo e kanë qu flamurin e bardhë të gjese? Jo, ata munen me qu dhe flamurin e bardhë dhe të kuqin edhe gjellë bërten për mu absolutisht s'ka rëndësi eq, se në momente që kom vendos dashtës, jenë qendër vëmendjes. Je këngëtare edhe je qendër vëmendjes dashtës. Une kur e kom marrë, do me thonë, seriosisht punën, me dojnë skenë edhe me performu, kom thonë që kom i te i kalu krejt edhe nuk, normalisht unë jam pak ma emocionali, marrë gjonat pak ma afer, ma kështu, po që ta shumë jom ftof, që thonë jom bu guri, sepse jom bindit me një gjatë që njerëzit ta përdorin të keqen, ose një të kalume, ose diçka në momentin kur të mrinë maje. Pse s'po ta përdorin kur je poshtë, për shamë, kur si kërkushe, sepse jemi të jetu me një bot, me një vend, shkurt shqip që kanë qef knaqen me të bukeq. Unë për vete kam shumë qelë, jetoj ato që du, e boj ato që du, bashkë nuk më intereson heq qka me ndën tjetëre. Kjo është pa e mira. Qka do t'je pas ndarjes? Jom të e punu në 2 projekte faktikisht 3.
Njënën e kam bashkëpunim me Gent Studio, edhe tjetrën e kam me Fisin edhe me Arben Behën, shumë shpejt kanë me dalë. Besoj që projekti i dytë pas darjes, ka me qenë pikrish në ditën e Bajramit, edhe me festu pak, me qenë pranverën. Është pak ma ritmike, pak ma ndryshe për stilit. Ke vendosje për Bajramës me vujt? Pak, jo, s'po du me vujt, po du me qenë pranverën. Ramazanin e nise me vujt, Bajramin me fest, kështu po i bjerë. Okej. Davin, unë po e shë që dhe që kena gati, po. Që erdha, sa të kerdha, për ndryshe, po e thëmë edhe diçka, një falenderim, gjithmonë e thëmë për stafin, por veçanti për Sadikun, se fotot ma të bukra që i postojmë në i bënë, maestro la Sadik. Mas emisionit. Okej, po e largojmë vetëm pak Ozon, sepse ka arkoa me të sfidu. Hajde për haj. Dëgji, Leo, aty është bo gati me disa kangë që apo i din, as po i din. Nëse humb, që nuk e qëllon për shambull kush është tuknu, që e prek zilen. Nëse humb, atër dush me na dënima pja bujna me na knu një referent një kangë. Vesh pompa, mos e mishtin. Jo, pompa, okej. Apo dëni pompa. Jo. Ja, po e bojmë me knu, se me gjenë se edhe sot dhe kemi emisionin pak ma pak nga cmime. Okej, shkojmë me kangën e palje. Shli leva dhe pak li, se a... Jo, la dirim... A beso bish pak... Këthe ma ka gjysa Po më kangës? kishët pak, se unë jom që i përziti e din shumë zhandret, po tu këndu gati që 2 vite veç populloreve që këshovlon a i sënë folklore, a i sënë. Dhe gjove marë ta unë, Ala nuk ja ku njësë më shkundasma. Okej, ma ka mesi kangës. Emsojna. Po në refren, hajde Leo. Pa ku kush pa këndaj. Okej, Dafina Zeqiri, Beni Music, Gjane. Bravo, që se the nuk e di. Hajde shkoj me kangën e dytë, që ta pak ma të zërta YouTube që te munojmë pak me knuan. Ose mi bo skleka të valë. Jo skleka, jo. Që ke pak se i Lilimani, se... Ape prek, apo prek, A ke i Lilimani? Po. Të retën që se... Leo Renaud Dorën. Ola, tash veç me hika opera, filharmoni. Dorata, Dora. A ka mundësi, e gjithë, Dorata Dora, tha. Hajde shkojmë edhe me të fundit, me qenë se 3 i ke bo, edhe një të fundit. Nuk po dojmë me sfidu sonte. Qëllën, edhe pse kjo shumë... Kjo zakonisht në shpet gjithë anglisht. Ape një more, ta nashta pse qa Edhe po pse do konkret këllon më e në ty. shëllum. 50 sa. Kush nuk e ti këtë kongë, Leonajna generate këndi shopit. Na jena e asaj generate, sa din kër e ke hapë frigoriferin, je munu me mshele me këqyra për rëndrita vez. Do me thonë nuk kam sfida. Nuk i sfid, pështaj. Po, ke pështu për Leo, se realisht, se jo për sfidës tonë dhe të edhe të ka normal. Një dasë me ka për meja. Okej, jo pëshove për sfidës, realisht, bojem i fer. Dafin, në zbulove që kongën e re për Bajra. Kismet, po. Dërsa, Vera, me qenë se po vjen, ke fillu angazhimit, ke fillu në i përgaditje kështu për në i kongë, Po, është do me thonë sezoni 2 i Verës që kom fillu me bu muzik, normalisht, po edhe one si krejt, kom fillu edhe one me dasma, me ahinqe familjare, edhe me zis pa prasi. Ata në turojmë shumë suksese. Faleminderit Presim, shumë. kësa herë nuk po të mundojmë as me këndu as kur gjo. Realisht, kësa herë kena bo pis me ty, ndërsa herën tjetër që të kemi në ftoftë në zetë, kuptohet që nuk lëshojmë pak. Normalisht që po. Faleminderit shumë. Knaci. Knacia imja. Tani bashkë me që të ftoftë në zetë, do të shojmë ndarjen e Dafina Aliut dhe do të rikthehemi sepse jemi drejt fundit të ftoftë në zetë. Ty t'ka ndasht ma shumë se vetën. Është koha që të temi falenderit Ozon Hair Clinic, që është pjesë e emisionit Ftoftë në Zetë, kuptohet që të gjithë personat që ka nevojnë për një transplant të flokëve, adresa e vetme është Ozon Hair Clinic. Për pos
të mirave që kjo klinik dhe mënyrën profesionale që bën transplantin e flokëve, njëkohësisht Ozon Hair Clinic, e cila ndodhet në Prishtinë dhe jo vetëm, tani edhe në Gjermani, së shpejti në Zvicër dhe në Londër, Ozon Hair Clinic sjell edhe shamponin për meshkuj dhe femra, sepse çdo kujdes për flokët është më se e nevojshme. Kështu kur jemi në ftohtë të nxehtë, kemi herë ftohtë të herë nxehtë dhe unë do doja të ndalem fillimisht të një falënderim për butikun Medina që ndodhet në Prishtinë, që përkujdeset për veshjen time, çdo veshje elegante dhe të gjitha numrat i gjeni në butikun Medina. Njëkohësisht duke vazhduar më pas edhe me Mace Hair Salon, Osin dhe tërë stafin e mrekullueshëm të djemve atje që përkujdesen për flokët. Njëkohësisht përshëndetja më e madhe shkon për gjithë miqt e Radio Televizionit 21 dhe të emisionit Ftohtë të nxehtë. Faleminderit për dashninë e madhe dhe të sinqertë që na dhuroni. Ndërsa, nuk mundem të them, hajde qëndres afro se po e përmbyllim bashk, nuk mundem të vazhdoj pa e falendëruar edhe stafin realizues të emisionit Ftohtë të nxehtë, nga i pari gjerë tek i fundit për çdo gjë që bëni dhe bëni edhe më të lehtë punën tonë. Qëndres. Se u lodha. Se ki leta si. Nga Mimoza Shkodra është kënga, ndërsa sot Qëndresa na sjell në mënyrën më të mirë të mundshme. Darzana, jemi gati. Hajde. Por ti me vepra tua më jep shka. Nuk mjafton një unaz, as një lule në jorgan, kur në mbrëmje jo, por ajo të kapran, s'më duhet një unaz, sonte në gishtë mbaj, kur e ndjej unë tek ti. Nuk mjafton një unaz, as një lule në jorgan, kur në mbrëmje jo, por ajo të kapran, s'më duhet një unaz, sonte në gishtë mbaj, kur e ndjej unë tek ti. Aroman e sa Ftohtë të nxehtë